For this forum, Professor Casa, the floor is yours. Thank you, Eluna. Distinguished guests, ladies and gentlemen, dear ambassadors, thank you very much that you accepted our invitation. Good morning, everyone. It is with such a delight that I welcome you on behalf of Sport University Tirana to this event. In the same breath, I congratulate the initiators of this forum, which means Institute of Research in the University of Sport Tirana. This occasion marks a great day in the history of our university by building up new partnerships with organizations like you. To the university, it is a mark of growth. We are honored and very proud to have you here today and having the possibility to share ideas and to introduce our achievement with you. Sport University of Tirana is the only senior public institution of its kind in the Republic of Albania that prepares physical and health education teachers, specialists in sport, fitness and physical activity for health, as well as manager of sport and tourism. And recently, there is also a new study program in rehabilitation sciences. The university provides for the full scientific qualification of specialists in physical and health education, sports and recreation, offering all three study cycles. The beginning of the Sport University of Tirana dates back to the establishment of the Technical School of Physical Education in 1948 as the first institution that prepared physical education teachers. 10 years later, after the establishment of the University of Tirana, the branch of physical education was opened at the Faculty of History and Philology. With time, the branch was transformed into a faculty offering the degree teacher of physical education and health education for primary. 2 years later, the Institute of Physical Education was established as a prepared institution of higher education. In 1962, a scientific center was established as part of the institution. The center would help to identify and process contemporary scientific thoughts in the field of physical education and sport for the time it was created, and would continue to make a valuable contribution even towards the drafting of the future development policies of the institution. Starting from 1966, from the structural point of view, the institution was functioned on the basis of cathedra and basic teaching and research units, and as of 1994, on the basis of departments. In 2000, the institution was granted the status of the Academy of Physical Education and Sport, and 10 years later, in 2010, upon broadening in the academic activity, the institution was transformed into a University of Sport, SUT. At present, the university comprises 3 faculties and an Institute of Scientific Research in Sports. Since its establishment, the Sport University of Tirana is the only public institution at national level which offers the 3 study cycles in the above-mentioned fields, was systematically graduated teachers, trainers, and senior specialists of physical education, sports, fitness and recreation, managers of sport events and facilities, manager of adventure tourism, physical rehabilitation, and more. Today, more than 1,500 students study in all study cycles at the Sport University Tirana, respectively at the Faculty of Movement of Sciences, which prepare teachers of physical education and health
Faculty of Physical Activity and Recreation, which prepare fitness trainers and sport and tourism managers, and the Faculty of Rehabilitation Sciences, which prepares the rehabilitation specialists. Also, the Institute of Scientific Research in Sport makes a significant contribution with its scientific studies of importance not only to the institution but also beyond. Institution of Research is a licensed institution of higher education and recently has gone through the process of periodical accreditation by the experts in the field coming from Germany and UK. In the final report drafted by the reviewers, the institution has received the highest results in all evaluation areas for its academic and research activity. The institution enjoys an excellent reputation both in Albania and abroad. It was cooperation agreement with many universities in the region and other European universities, and is partner in several important European projects. Studies at the University of Sport are organized in accordance with the law on higher education and other laws. SUT currently offer the 3 study cycles, where the main focus is on study program fully oriented toward the field of sport, physical education, recreation, adventure, tourism, and rehabilitation, thus ensuring that SUT graduate through the academic and research skill and applied and professional skill they receive are ready for the labor market in the aforementioned area. According to the data obtained by the University Alumni Office, 98% of the graduates in all studies program are employed according to their field of study within 3 years period, which speaks for the quality of our diplomas and that the labor market trusts graduates from this university. Sports University Tirana consists in 4 main units: Faculty of Movement Sciences, that compound by Department of Education and Health, Department of Team Sports, Department of Individual Sports. The Faculty of Physical Activity and Recreation, this is compounded by Department of Physical Activity, Recreation and Tourism, Department of Sport and Tourism Management, Department of Movement and Health, and the Institute of Scientific Research in Sport. This is compounded by Department of Sport Performance, Department of Physical Activity and Health, Department of Project and Technology. And the Faculty of Rehabilitation is compounded by Department of Biomedical and Human Disciplines, Department of Kinesiology, and Department of Rehabilitation. As it can be seen, SUT has a story of structural changes over the years. This has happened not only as a natural development process but also as a reflection affected by the great social, political and economic changes that Albania has experienced. The entire education system is in process of radical academic and scientific changes. Albania is facing a mass exodus of young people, of students seeking a better and more labor-oriented university education. For this reason, the national strategy of the government is precisely the increase of the performance of the universities in order for our diplomas to be comparable with the diplomas offered by the best European universities. The implementation of this strategy requires that the university adopts a new format where study programs are assigned not only by our academic staff, but also by invited professors from counterpart European universities. Also, the research activity needs to be carried out through various projects, impacting not only the field of sports sciences, as in the case of our university, but having a social impact at the national level, such as a project in the field of public health, physical activity and health,
or social group with a different abilities or special population, let's say. Our country today is being listed among countries that have a rapid increase of obesity and major problem of postural deformities in young children, in the preschool system, and many other problems that our newly graduated students must be prepared to address. Management structures at SUT are doing their best to keep pace with lasting development in the field of university covers. We have successfully passed an institutional accreditation process. We also possess lab facilities homologated with the contemporary standards for scientific research. We have a library equipment with a fund of the latest title by Human Kinetics. SUT is currently the largest and most organized public institution of higher education in Albania in the field it covers. But for this reason, it has the greatest responsibility to guarantee the highest level of academic research and scientific quality in this field. We have started a process toward the opening and cooperating with many other factors revealed to the field of the study. During the last year, only at national level, we have signed over 60 agreements with the universities, association, federation, and other bodies. We are also in the process of drafting other agreements with the various universities in Europe, such as in Italy, Austria, Germany, Greece, Denmark, Hungary, etc., in order to implement the strategy mentioned above. SUT has accelerated the piece of project design by establishing a project department, part of the institution of the scientific research in sport. The Academic Senate has also set up a committee on projects and research. A certain financial fund has been allocated to this committee to support the process. Today's forum is a continuation of this project for huge changes at our university. The goal is to start a long-term cooperation process, hoping to explore the possibilities of mutual cooperation in support of your joint projects. Today, through the initiator of this introductory forum, we have selected to present you some of our project's idea, so as to give you a sign of what we plan to happen. And we are open for any cooperation in your projects and idea where we can offer our expertise, and also making available all physical and human infrastructural resources which are of the highest quality in the Albanian academic market, but also beyond in the region. Ladies and gentlemen, I wish to thank the government through the Ministry of Education of their support toward the growth of our university. It is my hope that we will continue working together for the betterment of our nation through quality education. My gratitude goes to the University Administration Board for their dedication in running this university. It's through the board that most of the mentioned above, not limited to have been made possible. I also wish to appreciate the whole partners and stakeholders for their cooperation and support through the years. To all distinguished guests participating in this forum goes my gratitude and appreciation of sharing with us their precious time today, and I hopefully that this is just the beginning of our collaboration. Thank you so much, and may God bless you all. Thank you very much. Thank you, Professor Casa, for this introduction of the University of Sports. Now it is time for the Erasmus Plus office in Tirana to share some valuable information for all of us for projects and research opportunities, scholarship and
Okay, I've prepared in Albania, but I can also go in English if it's okay for you. Well, Honorable Rector, Honorable Deputy Minister, egregious staff from University of Sport Tirana and colleagues for other institutions. First of all, let me extend the greetings from our office coordinator, Ms. Rama, who for reasons beyond herself could attend in this forum. I also would like to congratulate the organizer of this event, which in the case of the Erasmus Plus program is being implemented in a critical stage, because this week it marks the first week of launching the new call of the Erasmus Plus 7-year program, 2021-2027. Of course, this will provide new opportunities for higher education institutions in Albania, since now we passed the 1-year, let's say, transitional phase between the two programs, and the fact that in 2020 we couldn't have application for funding. But at the same time, it requires a little bit more engagement and flexibility from your side as applicants, as potential applicants, and from our side as facilitator, because of course the program has evolved and it has been reflected in the objectives and technical features of many of its new components. Regarding the support that the Erasmus Plus program has provided in the past 7 years for Albanian higher education institutions, we could highlight a full 45 capacity building and higher education projects that have been funded with a total amount of 38 million euros, where 11 from those 45 projects has been coordinated by an Albanian higher education institution. In the same token, there were 654 institutional mobility agreement finance, which provided the opportunity of over 5,500 students and staff from Albanian higher education institutions to benefit from mobility abroad in their program country counterpart, as well as the support of 16 finance initiatives in the framework of the Jean Monnet program that have provided extensive knowledge on aspects of the EU-European integration. All these initiatives speak to a really concrete support to the modernization, internationalization, and improving the quality of higher education institutions in Albania. Regarding the new program, the 2021-2027 EU program for education, training, youth and sport, the Erasmus Plus, it has an increased budget of around 26.2 billion euros, which is much higher than the 14.7 billion program that was implemented in the past 7 years, where 88.6 billion euros will be devoted entirely to higher education. The new program is built on 3 horizontal priorities, which the EU views as important for current condition and for the future of the continent, which is the digital education, which support the EU objectives in this field, and also as a mitigated approach to the pandemic that we all experience. Inclusivity, which supports, let's say, marginalized groups and groups in need within the EU, but also outside of the EU.
and the green economy, which also supports the, let's say, the increasing of support on environmental issues, and also as a way to overcome the natural disasters that are currently happening everywhere. Regarding the structure of the application and the opportunities in higher education, in a sense, there is not such a great change. Normally there will still be three key action classes. The first one is the one that will support mobilities in the education and training component, as was the case with the previous project, meaning that short-term mobilities will be financed not only for a training of students and staff, but also for opportunity for teaching and training for let's say, higher education staff within in program countries, but also the opportunity for staff from program countries to come and deliver training and lecture here in Albania. The second cluster is the key action 2, cooperation between organization and institution, which includes small-scale partnership, of course, and partnership for excellence and innovation. The third one is the support in the implementation of the development policies and cooperation. Of course, the one that meets the general and sectoral EU policy agenda in education and training. To conclude, as I said, this week marks the first, the launching of the new calls, which are the first calls for the 7-year Erasmus Plus program. Our office is currently preparing all the technical, let's say, support tools that higher education institution will need for their application in this phase. So we would like to remind you to attend the information and support event that the office will organize this month. Also, at the same time, I would also personally would like to invite you to keep building strong and effective partnership here inside Albania, but also with your partner abroad, because one thing that the implementation of the program has shown in the past 7 years was that a successful program or successful project cannot be established if the basis of cooperation is not effective and strong enough. Thank you once again, and good luck with the forum and in future initiatives.
Faculty of Modern Languages. We have a small office there. We do consultations for students, everyone who's interested in the scholarship program. We do consultations in general in studying in Germany, but also especially for the scholarship program, but also for universities who might want to start a collaboration with a university in Germany. We give support, or we forward them to the right person at the headquarters in Bonn. So thank you very much for your attention. I hope it was a short. Thank you very much. Thank you, Katerina. Very valuable information. I'm sure that your office will be very busy next week, maybe. To the next guest, this is an agency that I recently was introduced, but it has some years that it has been working in Albania. This is IUF, and Ms. Elona Toro is the representative of Albania. So the floor is yours. Thank you very much. Përshëndetje të gjithëve, do më falni prezantimin tim do ta bëj në shqip se si një frankofone e mirë duhet kisha përsa përpara. Unë quhem Elona Toro dhe prezantoj Agjencinë Universitare të Frankofonisë në Shqipëri. Agjencia Universitare e Frankofonisë është një rrjet universitetesh në të gjithë botën, bëhet fjalë për diku tek 1000 universitete partnere në të gjithë botën, në diku tek 160.000 20 vende në botë. Është gjithashtu edhe një nga operatorët e frankofonisë, bashkë me organizatët ndërkombëtare frankofonisë, bashkë me kanalin TV5 që besoj të gjithë e njihni dhe organizata të tjera. Por kryesisht qëllimi i Agjencisë Universitare të Frankofonisë është edukimi i lartë, arsimi i lartë dhe kërkimi shkencor. Për sa i përket organizimit të zyrës, ne kemi 2 zyra qendrore në Paris dhe në Montreal, sepse në origjinën e saj Agjencia Universitare e Frankofonisë është një organizatë frankofone kanadeze. Dhe pastaj kemi rreth 10 zyra rajonale, dhe zyra e Shqipërisë, një zyrë shumë e vogël, varet nga zyra rajonale e Evropës qendrore dhe lindore që ndodhet me selinë e saj në Bukuresht. Pra këtu do mund shikoni që zyra jonë qendrore ndodhet pra në Bukuresht dhe këto zyrat e tjera Sofia, Kishinjevi, Erevani, Tirana, Tbilisi janë zyrat më të vogla në rajonin e Evropës lindore dhe qendrore, e cila ka diku te 145 universitete partnere. Për sa i përket zyrës së Shqipërisë, në Shqipëri ne kemi 7 universitete partnere, me të cilat punojmë. 4 në Tiranë, pra Universitetin e Tiranës, Universitetin Politeknik të Tiranës, Universiteti i Mjekësisë dhe Universiteti Metropolitan i Tiranës, dhe 3 universitete në rajon, që është Universiteti i Korçës, i Shkodrës dhe Universiteti i Durrësit. Po i përmend universitetet sepse që të punosh, të jesh pjesë e rrjetit dhe të përfitosh nga projektet, duhet të jesh antar i saj. Për sa i përket strategjisë së Agjencisë Universitare Frankofonisë, në fakt të gjitha thirrjet për projekt që propozon agjencia jonë lidhen me të 3 fjalët çelës që besoj janë edhe fjalët kyç, fjalët çelës të të gjitha universitetet, pra me thirrje për projekte të cilat lidhen me formimin universitar, me kërkimin shkencor dhe me menaxhimin e universitetit, me projekte të cilat lidhen me futjen në punë të tregut, futjen e studentëve në tregun e punës dhe sipërmarrja, si dhe me projekte të cilat lidhen me rolin e universitetit si një nga aktorët
faktorët kryesor për zhvillimin social kulturor të një vendi. Mënyra se si ne punojmë, pra e përmend edhe më parë, janë thirrjet për projekt. Pra zyrat tona rajonale, pra zyra e Bukureshtit çdo vit hap në fillim të vitit thirrje të ndryshme për projekte, të cilave mund të përgjigjen universitetet e interesuara, të cilat bëjnë pjesë në rrjetin e Agjencisë Universitare të Frankofonisë. Për sa i përket studentëve, nëse je student, çfarë ofron Agjencia Universitare e Frankofonisë për studentët? Së pari janë stazhet profesionale lokale ose stazhet profesionale ndërkombëtare. Stazhet profesionale lokale mund të krijohen duke u nisur nga një marrëdhënie midis Agjencisë Universitare të Frankofonisë, AUF-it, që do ta quaj shkurt, universitetit dhe ndërmarrjeve lokale të cilat mund të jenë të interesuar për të pasur stazhier pranë ndërmarrjeve të tyre për një periudhë kohore nga 1 deri në 3 muaj. Po ashtu dhe stazhet ndërkombëtare janë stazhet të cilat ofrojnë studentëve mundësinë për të ndjekur në fushën e tyre të profesionit një stazh nga 1 deri në 3 muaj pranë një ndërmarrjeje frankofone. Dhe ajo që ne marrim përsipër sigurisht është mobiliteti i studentit, pra udhëtimi i tij, qëndrimi, sigurimi shëndetësor, pra mundësia për të qëndruar pranë këtij vendi për të ndjekur stazhin e tij. Përsa përket studentëve, janë gjithashtu dhe aktivitete të ndryshme që ne organizojmë në rajon, siç është për shembull festivali i studentëve frankofon të rajonit të Evropës Lindore dhe Qendrore, është një aktivitet një javor ku ftohen studentë të ndryshëm nga universitetet, nga gjitha universitetet e rajonit, për të kaluar një javë së bashku në një vend të rajonit. Thirrje të ndryshme për klubet dhe shoqatat e studentëve, të cilët mund të përgjigjen thirrjeve për pasur një financim për projektin e tyre. Pra ata mund të prezantojnë pranë agjencisë një projekt studentor lidhur me një tematikë që u intereson atyre, si dhe konkurse të ndryshme që ne her pas here hapim gjatë vitit për studentët. Për sa i përket universiteteve dhe kërkuesve shkencor, profesorëve, projektet janë nga më të ndryshme, pra thirrjet për projekt lidhen sigurisht me thirrje për projekt për qeverisjen ose menaxhimin e universitetit, ato që ne përgjithësisht e quajmë guvernanës universitar, pra thirrje të cilat mund t'i adresohen mund të lidhen me nevoja që mund të ketë universiteti për menaxhimin e tij, pra në sigurimin e cilësisë apo në zhvillimin e teknologjive, pra thirrje nevoja që mund të ketë një universitet i caktuar, thirrje që lidhen me organizimin e konferencave shkencore, pra universitetet të cilat duan të organizojnë një konferencë shkencore, duan të ftojnë profesor nga rajoni jon ose më gjerë, si dhe mbështetjen për profesorët që do të donin të ndiqnin një konferencë shkencore në një vend të rajonit ose më tej, por sigurisht që ajo konferenca që ata duhet të ndjekin duhet të jetë në gjuhën frënge, si dhe prezantimi i tyre duhet të jetë në gjuhën frënge. Projekte të cilat, thirrje për projekte të cilat lidhen me futjen në trepën e punës së studentëve, projekte të cilat kanë në qendrën e tyre të themi atë vendosje në kontakt të universitetit me botën e biznesit, mund të jenë tavolinat ambullakta, mund të jenë shkolla verore, mund të jenë projekte nga më të ndryshme që mund të interesojnë universitetit në këtë fushë, si dhe bursat e kërkimit shkencor për pedagogët ose për doktorantët, të cilët do të dëshironin të ndiqnin një kërkim doktoral ose postdoktoral në një universitet frankofon, ose bursat, është pak a shumë e njëjta bursë, por ndryshon, pra sipas janë dy bursa, e para për ata që do donin të ndiqnin pra kërkimin e tyre në një universitet antar të AUF-it në botë, ose bursat e Eugen Ionescu, të cilat në fakt janë një bursë e shtetit rumun, pra një financim i shtetit rumun, dhe bursat doktorale dhe postdoktorale mund të ndiqen në gjuhën frënge ose rumune në një universitet të Rumanisë.
Gjithashtu, vitin e kaluar, këtë vit, në fakt, në fillim të vitit, patëm dhe një thirrje për projekt që do të jetë, besoj, edhe patjetër edhe vitin tjetër, e cila lidhet me organizimin e projekteve kërkimore shkencore me një konsorcium universitetesh nga rajoni dhe mëngjer. Pra nëse ishte një strukturë kërkimore e universitetit ose një strukturë kërkimore e një fakulteti e cila dëshironte të ndërmerte një projekt kërkimor, mund të kërkonte një financim pra në kuadër të këtij projekti. Për sa i përket mënyrës së antarësimit, për të gjitha universitetet që do të dëshironin të ishin antarë e AYF-it, antarësimi bëhet online, pra në AYF mund të antarësohen universitetet, pra duke filluar nga rektorati, pra në momentin që është një universitet që antarësohet, janë të gjitha fakultetet e tij që mund të përfitojnë nga propozimet e AYF-it, por kjo është diçka e re, mund të jetë edhe një fakultet që mund të aplikojë. Pra mund të jetë në nivel universiteti ose në nivel fakulteti ku mund të bëhet aplikimi. Dhe aplikimi bëhet online, nëpërmjet një plotësimit të një formulari me të dhëna për universitetin, pra numrin e profesorëve, të studentëve, pra të dhëna për universitetin aplikues, me një kërkesë nga titullari i institucionit, dhe antarësimet bëhen 2 herë në vit sipas 2 komisioneve për pranimin e antarësimeve që organizohen nga AYF-i. Antarësimi, pra të gjitha universitetet antare përfitojnë në të njëjtën mënyrë nga projektet, nga thirrjet për projekt, por edhe nga projekte lokale, sipas një nevoje lokale që mund të kemi në vend, për shembull në Shqipëri. Jo detyrimisht do të aplikohet vetëm tek thirrjet për projekt, por edhe thirrje ose projekte më të vogla që mund të realizohen në nivel të vendit tonë, për shembull të Shqipërisë. Këtu kemi të dhëna të gjitha kontaktet janë të zyrës tonë të Rumanisë, pra mund të shikoni, mund të bëheni antar i faqes së Facebookut ose i Twitterit për të parë pak a shumë të gjitha propozime, të gjitha aktivitetet që zhvillohen thirrjes për projekt. Dhe ky është emaili im, për çfarë do lloj informacioni mund të më kontaktoni lidhur me mënyrën e antarësimit. Dhe diçka edhe kjo është diçka e re, pasi Agjencia Universitare e Frankofonisë kishte muajin e kaluar organizoi asamblen e saj të përgjithshme. Një nga prioritetet që do të ketë Agjencia Universitare e Frankofonisë për vitin tjetër është edhe sporti. Pra sporti do të jetë një prioritet. Vitin tjetër organizohen lojrat olimpike studentore në Senegal, në Dakar, dhe krijimi i rrjeteve universiteteve të sportit, si dhe krijimi i klubeve studentore, sportive dhe të shëndetit do jetë një nga prioritetet dhe do të ketë ndoshta thirrje për projekt specifike për këtë fushë. Falenderoj. Thank you, Elona. The next guest is a very important institution in Albania. The National Agency for Scientific Research and Technology is a state-funded agency, very successful, and I say this because the University of Sport had the opportunity to apply and win a project this October. But ACSI is very popular also as a network point for a very important European research projects. We have the pleasure to have the director of the agency, Ms. Mirela Mucho, so the floor is yours. Thank you. Thank you. I don't know if it's necessary to speak in English or in Albanian. As far as I can see, it's not necessary because Okay. Yeah, Sorry. translators. Sorry. no Okay. Albanian language. He knows. He knows Albanian. Okay, good. So I'm speaking in Albanian for all of the participants here. Dua ta filloj me një korrigjim të vogël. Agjencia quhet Agjencia Kombëtare për Kërkim Shkencor dhe Inovacion. Është agjencia, institucioni, po themi, vetëm publik i cili mbështet dhe inicion projekte në fushën e kërkimit shkencor
jo vetëm për universitetet, jo vetëm për botën akademike, por edhe për aktorë të tjerë të cilët veprojnë në fushën e kërkimit shkencor. Në fakt, agjencia ka ndryshuar profilin e vetë për gjatë viteve, gjatë së cilës është themeluar, por në vitin 2016, agjencia është ndërtuar me një profil të veçantë në mbështetje të kërkimit shkencor dhe inovacionit për sistemin e institucioneve të arsimit lartë në Shqipëri. Pa dyshim, pa lënë mënjan edhe institucionet të tjera që merren me kërkimin shkencor, qoftë këtu biznesin, think tanks ose organizatat të shoqërisë civile, por edhe individ të botës akademike të cilët janë të fokusuar në kërkim shkencor. Unë nuk do ndalojnë shumë duke e përshkruar në detaje Agjencinë Kombëtare për Kërkim Shkencor, sepse ju mund ta gjeni shumë mirë atë në webfaqen tonë, edhe në dokumentat e tjerë, por dua të ndaloj në disa momente të rëndësishme të agjencisë. Agjencia menaxhon pothuajse një fond që është rreth 4 milion euro në vit, të cilat shërbejnë për mbështetjen e kërkimit shkencor, projekteve inovative ose projekte të risisë ose projekte të shkëmbimit të eksperiencave në kërkim shkencor për aktorët shqiptar. Sigurisht, ky është një fond I cili vitet e fundit është dyfishuar për shkak edhe të paktit për universitetin, por gjithsesi me gjithë dyfishimin ne nuk jemi shumë krenar për këtë fond I cili është një fond publik I vënë dispozicion të kërkimit shkencor. Sepse nëse ta përkthejmë në indikatorë të tjerë, përfaqëson më pak se sa 1% të GDP-s në vend. Ndërkohë që shumë vende të tjera, jo ato të Europës, sepse I kanë shumë të lartë këtë indikator, por dhe vendet e rajonit e kanë në nivele shumë më të mira se sa Shqipëria. Por duhet jemi modest dhe duke parë mundësitë tona reale të financimit ose të mbështetjes së kërkimit shkencor me fonde, ne jemi përqendruar ose ne fokusohemi edhe në aktivitete të tjera të cilat përbëjnë misionin e agjencisë, që janë krijimi I partneriteteve për universitetet dhe për aktorë të tjerë për projekte të kërkimit shkencor dhe nxisim ato projekte të cilat mund të përfitojnë nga programe europiane të kërkimit shkencor ose që mbështesin kërkimin shkencor, por dhe programe bilaterale dhe multilaterale të zhvilluara me vende të tjera kryesisht të Europës por dhe të rajonit. Kështu vitet e fundit le të themi aktiviteti I agjencisë është zgjeruar në mënyrë të ndjeshme. Unë po e filloj nga programi më I rëndësishëm që mbështet kërkimin shkencor në Europë, që është programi I cili deri në fund të vitit 2020 quheshte Horizon 2020 ose Horizont 2020 dhe tani në këtë vit ka filluar Horizon Europe ose Horizont Europe. Le të themi është programi më I madh në cilin situazh vendet ose organizatat që aspirojnë të bëjnë kërkim shkencor ose të mbështesin zhvillimin teknologjik dhe inovacionin, aplikojnë me projekte në këtë program. Për të qenë modest, nuk jemi në nivelet që duhet, megjithse kemi bërë një hop cilësor nga programi kuadër që quhet FP7 ose FP7 në programin Horizon 2020. Pra kemi bërë një hop cilësor duke rritur shumë nivelin e përfaqësimit ose nivelin e projekteve në cilat ne kemi si institucione shqiptare kemi aplikuar, por edhe përfitimin e fondeve nga ky program. Gjithsesi, megjithse kemi rritur 4-5 herë le të themi numrin e aplikimeve, numrin e projekteve të suksesshme, numrin ose fondet që kanë ardhur në Shqipëri për kërkim shkencor, gjithsesi ne nuk kemi arritur akoma nivelin e le të themi e buxhetit që shteti shqiptar paguan si një fi pjesëmarrje në këtë program. Kështu që synimi jon për programin e ardhshëm që ka filluar në vitin 2020 është që të paktën të arrijmë në nivelet e
asaj që quhet fee participation në këtë program. Gjithashtu duhet të përmend dhe një fakt që megjithëse kemi një numër relativisht të madh të institucioneve që kanë aplikuar, nuk kemi një numër shumë të madh të institucioneve që kanë qenë të suksesshëm me aplikimet e tyre. Prandaj dhe puna jonë si institucion është nxitja e universiteteve, krijimi i partneriteteve me institucione të tjera për të aplikuar në këtë program. Nuk është ky programi i vetëm, ose ne le të themi menaxhojmë ose facilitojmë pjesëmarrjen e universiteteve shqiptare edhe në programe të tjera, një nga të cilat është programi COST. Duhet thënë që ky është programi ku ne jemi krenar, që jemi partner me vende të tjera të cilat janë pjesë e programit COST. Kemi një hop cilësor në këtë program. Gjithsesi, ky është një program i cili mbështetet në iniciativa individuale të kërkuesve në aksione, kështu quhet, në aksione të COST. Kemi një rritje, thash, eksponenciale në këtë program dhe kjo ka bërë që shumë, le të themi, antar të komunitetit të kërkuesve shkencor shqiptar të marrin pjesë në projekte shumë të rëndësishme të këtij programi. Gjithashtu Shqipëria së fundmi është bërë antare edhe e një programi të rëndësishëm europian, e një konsorciumi të disa vendeve të Europës në programin Eureka. Ne gjej rastin për t'ju ftuar që të ndihni këtë konsorcium, këtë program, sepse projektet të cilat financohen nga ky program janë shumë të rëndësishme edhe për Shqipërinë, sepse synojnë në transferimin e njohurive teknologjike nga le të themi aktor të rëndësishëm europian në Shqipëri, kështu që gjej rastin që të shprehem për mbështetje të gjithëfarshme që ju do të kërkoni në në projekt propozime ose në partneritete që do t'ju duhen për të aplikuar në projekte në këtë program. Por, sigurisht, ne në punën tonë përditshme kemi programet tona kombëtare, me cilat së fundmi kemi një bashkëpunim shumë të rëndësishëm dhe me Universitetin e Sporteve. Programet tona kombëtare synojnë në dy drejtime, në projekte të kërkim zhvillimit dhe në projekte të zhvillimit të infrastrukturës së kërkimit shkencor. Mua më duket, nëse nuk jam gabim, që kjo është eksperienca e parë që ne kemi me Universitetin e Sporteve, por besoj që nuk do të jetë e fundit, sepse nëse do të jemi të suksesshëm në zhvillimin e një infrastrukture bashkohore të kërkimit shkencor, sigurisht kjo do të duhet të shoqërohet edhe në projekte të tjera të kërkim zhvillimit në mbi këtë infrastrukturë. Kështu që unë premtoj që nuk do të jetë eksperienca e fundit, po përkundrazi është hapur një dritar, është hapur një rrugë e mirë për projekte të tjera të bashkëpunimit. Patjetër ne kemi dhe projekte të tjera, të cilat janë projekte bilaterale dhe multilaterale me vende të tjera, me organizata të tjera, të cilat kanë një eksperiencë pak më të gjatë, sigurisht kemi eksperienca shumë të mira në këto projekte, por bashkë me Robertin, që është kolegu im krau i djathtë dhe kolegu im më i afërt në agjenci, ju premtojmë se jemi aty për çdo lloj kërkese ose çdo lloj informacioni që juve t'ju nevojitet për të aplikuar në projekte të ndryshme dhe për të gjetur partnerët e duhur për projekte të kërkimit shkencor. Jemi të hapur për çdo lloj bashkëpunimi, qoftë edhe në Erasmus, po sidomos në projekte të cilat kanë si synim kërkimin shkencor dhe inovacionin. Sigurisht, pjesëmarrja në projekte të tilla, në kërkim shkencor dhe inovacion, kërkon disa kushte. Dhe së pari kërkon pasion, kërkimi shkencor është një gjë që bëhet me pasion, dhe deri tani është bërë më shumë me pasion se sa me para,
por gjithsesi kërkon dhe partneritete dhe unë do t'ju ftoja që këto partneritete t'i kërkojmë si brenda vendit ashtu dhe jashtë vendit. Do t'ju sugjeroja që një partner shumë i mirë është dhe biznesi, dhe duhet ta fusim dhe biznesin në ullin e kërkimit shkencor dhe ta bëjmë atë një partner të rëndësishëm në këtë fushë. Por pse jo edhe universitetet të tjera publike dhe jo publike që janë që veprojnë në Shqipëri. Gjithashtu ne kemi hapur dhe një le të themi një dritare të re për bashkëpunim me vende të rajonit. Në kuadrin e ndërmarrjes së 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor për të krijuar projekte të përbashkëta si një Ballkani hapur, ne kemi krijuar disa mundësi për mbështetjen e partneriteteve të universiteteve shqiptare me universitete të rajonit, për të krijuar projekte të përbashkëta, për të krijuar, le të themi, infrastrukturë të përbashkët të kërkimit shkencor, dhe kjo mund të jetë një piknisje shumë e mirë. Ky projekt që ne kemi iniciuar së bashku mund të jetë një piknisje shumë e mirë edhe për marrëveshje ose për punë të përbashkëta me universitetet të rajonit. Unë do t'ju uroj suksese edhe të këtij forumi, por dhe të punës tuaj në këtë fushë, në kërkim shkencor, dhe edhe një herë ju mbështes tërësisht në të gjitha idetë edhe projektet tuaja në këtë fushë. Ju faleminderit. Faleminderit zonja Mirela. Unë majta fjalën e parë për falënderimin për mirëseardhjen, por mbas këtyre referimeve doja të falenderoj të gjithë relatorët dhe institucionet përkatëse që përfaqësojnë. Jam i mbushur për shkak sepse jo vetëm reagimi ka qenë i menjëhershëm, por edhe predispozita është goxha domethënë alerte, do ta quajë në sensin pozitiv të fjalës. Mundësirat që u paraqiten nga të gjitha këto referime që u bën tani janë që më të vërtet ky forum po shkon drejt qëllimit kryesor të saj. Ne po vërejmë që kemi shumë mundësira bashkëpunimi, kemi shumë hapësira për të vazhduar në kontaktet tona nëpërmjet departamenteve dhe pse jo edhe në forume të tjera. Këshilla që zonja Muça dha që të jenë të integruar edhe faktorët e biznesit do të thotë që është një këshill që unë e vlerësoj temas, edhe në forumet e tjera ne do ta bëjmë këtë gjë që do të jemi. Posaçërisht Akshin do doja ta falenderoja sepse më vërtet vim në këtë forum mbas një suksesi shumë të madh për historinë e Universitetit të Sportit për përmirësimin e infrastrukturës së kërkimit shkencor. Bëhet fjala rreth po flas me lekë të vjetra, 200 milion lekë të vjetra, megjithatë është një projekt i fituar nga ana jonë dhe sigurisht me mbështetjen e plot për trajnimin se si mund të hartohet dhe si mund bëhet nga Akshi në veçantë, jo edhe nga drejtoresha e përgjithshme, por edhe nga drejtori i projekteve që është zoti Dume. Unë ju falenderoj gjithë edhe një herë për këtë pjesë të parë të takimit. Faleminderit. Okej, ne mund vazhdojmë në shqip sepse një pjesë e të ftuarve tanë ka kaluar te paneli i dytë i studentëve, që është full, po më thon. Në fakt, kjo është momenti që ne ta përtypim gjithë këtë informacion, të bëjmë atë networkun që është shumë i nevojshëm, dhe unë do t'ju ftoja për një coffee break dhe do t'jemi këtu pas 15 minutash sërish. Do doja vëmendjen e gjithë institucioneve të tjera sepse ne prezantojmë 4 projektet e institutit me të cilët ka punuar 2 vitet e fundit. Kthehemi mbas 15 minutash. Faleminderit. Faleminderit.